Ejo, përshëndetje krejtëve miqtë, të një video tjetër për gaming. Sot kena me lujt një loj e cila quhet Raft. Me thonë është një loj ku kena me mbjetu nuj, dhe me thonë ka dhe ishu i rrethëm rreth. Po, kështu që na po vazhdojnë a New World. Emrin e World-it pelu Afti Berisha. Qështu Great World. Edhe peluina e ka nashta kualitetin pak si dëpt ke loj, po që jam e bodjem shkaku i kompjuterit u dash mja ujket grafikat plus edhe rezolucionin e lojës u dash mja ull mja bo 1100x768 se për ndryshe nuk mu isha me lita 720p as kur qysh se kjo ish lojeron. Edhe qështu, pritmi nga dirisa nashtin loj. Qështu, se kjo loj e ka ndryshu, Kate of the Kate loja ka ndryshu. Se kjo loj, une e di se kjo loj u kon Kate mryshe. Po, ka ndryshu. Ka bo update e tjera. Që më hangë një pjesë. Që shkeme ndresh një spear kësi me ropa. Qëre ishë li këtu ku ashtë amon muj me vëzit se do të me pas në diçka ekstra për me vëzit a njën do më thonë ka të shkoj me shku adin. Qështu? Qështu? Rikësërin. O, ikë more se rrash nuj. Ketu ma në gjitë peshka qeni. Sa i keq kë peshka qeni mërë. Ta në gjitë kë. Qështu? Qa ke përme po që ki qinë shka në dasht? Ik ik. Mi me boni si tjetër apo me qka bo kjo me M2 plastika. M2 plastika dhe një plastik me morë. Qështo? Një me këtu ja pa... A, qërej, tash po bëjka dhe nata këtu.
pas muta me kap. Ma. O tyve nuk e ik. Let's go. Ja. Çamë. Pa bëj një si tjetër. Shto. Me shka me bo, me shka me bo dritën më. Me di se kësë me avinë dhe një dritën edhe. Ti, ti me avinë më arrujen. Shish me pi. Sot sërte pas kam bollon, pas sen mos po shijet. O vlo! Sen su shika. A bëj një qësi për buk? Ja. Kjo është për ujt, që kjo është për buk? Na vin 3 ropa, konopa. Okej. Okay. Pesh kam me nëzon këtë nej peshk. O vlo, sen s'po shijet. Me mëzim ka e shoha. Ku po ma fej ka që kjo lëj pasha zotin ej. Ka për me. Pije. Me qka bëhet kësi për peshi me nëzon peshi kjo? Tet litara edhe 6 dru. Pas ka diçka qysh me shku, qysh mu nalë mëre. S'kom qysh mu nalë. S'kom qysh mu nalë në djemë se dë... Aaaa, Viki. Ku me di qa ka pas në qestin atë. Maaaas. Ku me di qëfar sene ka pas në qest. Ka pas naj... Naj drita diçka se s'po shijet kështu vlo. Ta zoni pesh ki qëtu. Edhe ta shti të pjekët e ta buk se gati kuna me dek. Unë si më ka e shoheq. Ati poshtë. A zunga di shka, a? Po. Si pezish apo ma qit ka... left mouse button. Heee. Veç tash më spe ka, pa din. Okej, okay. I zunga të deshi. Na i talon e qit spirin. Talo qito këton, talo qito. Mere! Okay. Ja vlas po ti kas në to. Epko. Fresh kjo.
pjek e ma shpejt o vla se dhe i ka me deke. Pshi që kjo pa peshki i pjekt. A fredhe qëta qëtu. Ska po t'kna që kjo lojej. Bash me mbjetu në anije. Me një oqean. A shumë pëlqen me mbjetu. Qishtu me dal me një mal për shembol. Kjo, në fakt kjo s'është mala mo. Qashtu kam qef shumë me dal me një mal. E me mbjetu diqysh. Zdi vla zdi, më pëlqen kempi shumë. Ajë se kini me pata shverës. Dhe qërëni. Edhe këshërni. Na shta verës ku me dalë në camping t'i ka. Dhe qërëni se shumë do surprizat mire e në tuar t'a shtit. Që t'vitin 2023. Dhe si del vera, kini me pata. Se njerës nuk shkon njeri një kemp se adi e ftoft. Aja, që kjo po tjep shumë dhe. A po a? E honka? Ku që s'ke po ti... Ku që ti s'ke po me atë fund që e ke honkër? Sone e ndrejt që a fet. O jeja që ato s'ku me lorë me i gja. Ajme zim pesh që a fet. Se të mërë ujnë qështu. Qështu i pishëm. Një t'i piki qëtu patate. Një paski dhe një metala. Apo po që një kësi bure që ka gjithë që kam to. Ja, s'ko vetëm. Thank you.
Ecco. Combiniamo con Seifu. Può partire le pacche per Criviton se... Non sta poi su... Su God. Sto... Non devo farmi un'età del Gothic, te ne... Se ne deve sapere più... Fresca in truth. Shomor vlasem. Dhe që të bëhet dita kësa herë edhe Peshka peshqin. Pa qup. Pa i kiki. Kuku. Këtu ma në gjithë peshka qeni. Kuku. Sau për që ne kalion këta. Që shumë një janë rrugë këta smona. Kërë që shna qëj ka këta nej. A dhe shia nisi. O sa lezet. Sa lezet edhe me rashi edhe me mbjetu. Oh my god. Sa lezet kjo loj. Shumë lezet pasha zotina. Qanë zuna më reshtu shishej. Qa kjo shishej kështu më? Haha! Samir. Ted. Dru s'kena. Ti marëm do dru. A, dritë ku ka kjo. Qa na vim të me boni kësi moja? E bona një tjetër se... Kjo përna... Shumë letë kjo përprishët. Kjo mirë i shkon. Kjo mirë i shkon me nara. Kjo që kjo që i nëzojnë asenët, i shkon mirë kjo me nara. Oh, oh, oh. E mu shumë plëtej. Planksa. Shto? Ti
chimară de Drew. Ce, ce, ce? Mere. Mere. Ce-a ta? Mă, mă, smalia mea ic, mă. Am aleat, mă, ce-a ta, mă, smalia mea ic. Și știu? Hai, bă, ce caci? Papi, că ui. Alios mu vas ka pjek. Këtu po duhet edhe drumur vëllam ju shtik të ne. Okay. Ti, o ma! Koku! Qysh ketu manji? Ka... Ka argju, e, qa një bo? Merë shtë një dru. Për ma peshkun. Da hallë, qëta në dhe të mbyll i video, nëse e bo në shumë gatë. Në kak në oq. Okej, tjema, ma mërme nja se ju ka përqy kjo video. Mos harroni me bu like, share, comment dhe subscribe. Shihim video në tjetër, kaloni sa më bukur. Shihim video në tjetër.